Të gjithë dinë që kompania Hysen Belliu Group është një piramide ngritur me mashtrime nga Irfan Hysen Belliu dhe embuluar nga borxhet, të cilat vetëm në 7 banka janë 13 herë më të larta se vlera e kapitaleve të kompanisë e pasurive familjare që ai ka, të gjitha të lëna peng. Për shkak të borxheve mbi borxhe, Irfani i tmerrshëm është merruar kohët e fundit pasi janë vërsulur bankat, tatimet, doganat, fajdexhinjtë e persona dorëzan për kreditë fajde që ai ka marrë, disa prej të cilve janë punonjës në bizneset e tij. Të parët që janë vërsulur Irfani të tmerrshëm janë bosët e firmës italiane Vimercati dhe ata të firmës çeke Zvo Potez, pasi prej 6 vitesh u ka marrë 2.7 milion euro borxh, vlerë të cilën e ka maskuar si kontrat për gjoja, blerje makineri të Birra Korça, me qëllim që të zhvaste kredi mbi kredi në bank, por dështoi. Po kështu, Irfanit i është vërsulur Alfa Bank për 3 kredi me vlerë totale 5 milion euro, ku ka lënë peng fabrikën Birra Korça, duke zhytur dhe 3 ishortakët e tij korçar, të cilëve u ka blerë 18.3% aksione e nuk i ka shlyer akoma. Irfani i tmerrshëm është merruar këto ditë prej dy fajdexhinjve kushërin nga Nikla, të cilëve para një viti u ka marrë 600.000 euro me interes 10% në muaj, por shuma i është refishuar për shkak të mos shlyerjes së interesit në kohë. Sipas informacionit nga Ministria e Ekonomi Financave, Irfani i tmerrshëm i ka doganave 7.8 milion euro borxhe fiskale e 1.4 milion euro gjoba për evazion fiskal me fatura false, dërsa vetëm gjoba e vendosur para 10 ditësh nga dogana është 500.000 euro për mashtrimesh dogani makineri pajisje dhe lënë të parë për fabrikën e Birra Tirana. Po si pas Ministrisë së Financave, kompania Hysen Belliu Group ka 2.2 milion euro detyrime tatimore nga aktiviteti fabrikës Korça, 4.3 milion euro nga aktiviteti fabrikës Birra Tirana dhe 300 milion lek gjoba në vite 2018-2021 për shitje pa fatura tatimore. Para 3 ditësh, pamfleti publikoi faktin se Irfani i tmerrshëm i ka ushë edhe ujësjellësit të Tiranës 880 milion lek borxhe për fatura uji e energjie që harxhon tek dy fabrikat e birrës, përveç borxhit tek Resort Prestige në Golem. Fane Fajdexhiu u ka borxhe të shumta taksash, tarifash e gjoba edhe 10 bashkive ku ushtron aktivitete prodhimi, ndërtim, hoteleri e të tjerë. Mes tyre bashkisë Korç në vlerën totale 449 milion lek, përveç milionave të ujësjellësit për fabrikën e birrës. Ndërsa bashkisë së Tiranës, Irfani ka borxh 2.9 milion euro, borxh për taksën 3% të lejeve të ndërtimit, si dhe 3400 metër katror sipërfaqe ndërtimi, sipas detyrimit 30% të kontratave për pallatet e kullat që kanë ndërtuar mbi troje pronë shteti. Tmerri i Irfanit të tmerrshëm janë bërë trafikantët që i kanë dhënë borxhe me fajde, të cilët sipas burimeve nga policia janë vërsulur me vetë gjyqësi për t'i marrë aksionet që ka tek Birra Tirana, pasuritë në Tiranë dhe Resortin Prestige në Durrës, por nuk e dinë që fabrikat, makineritë e rënda dhe kapitalet e mediave, ai ka lënë peng nëpër banka deri në Kosovë, Maqedoni, ndërsa pasuritë e lira ku ai jeton dhe zyrat ku punon janë bllokuar provizorisht në hipotekë me kërkesë nga doganat e tatimet, derisa të shlyej borxhet. Të vetmit borxhdhënës që e dinë se Irfanit i ka mbetur vetëm kostumi e kollarja dhe nuk do marrin asnjë cent, janë disa biznese ilaçesh, vezësh, ushqimesh e resortesh, të cilët nga halli milionat që i kanë dhënë borxh, po i konvertojnë me reklama formale tek media e tij. Në Vim, cili është fondacioni fantaz me të cilin Irfani i tmerrshëm pastron para, duke i maskuar pas gjoja bamirësive me fëmijët e tij me të varfër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.